I ndarë nga jeta një ditë më parë në moshën 80 vjeçare, ish kampion i boksit Shkodran Viktor Martini është përcjell me respekt për në banesën e fundit. Në ndërim të kësaj figure janë organizuar homazhe në hollin e prefekturës në Shkodër. Shoqata e boksit Vllaznia, Sport Klub Vllaznia, Bashkia e Shkodrës, qytetar dhe Sport Dashës kanë ngushëlluar familjen Martini për humbjen e kësaj figure, që i dha shumë sportit të boksit. Viktor ka qenë bokser absolut kampion. Bilen atë kohë un kam qenë njëri shumë sapo kishte filluar boksin, Viktor u quajte motor i ringut boksit shqiptar, i pa lodhën, në ringi ishte i pa, nuk u nalodhën, motor ringut, kështu ashtë qytë në të kohë. Profesor Vitori ishte një boksirat kampion Shqipnijet në mërë trit që ka në dalë kampion, një figurë në rume si sportist, po ashtu dhe ta njeri boksit dhe Bashkia Shkodër shprej ngushëllimet për gjithë afërmit dhe gjithë kolektit i sportist dhe ta njerë. Është një humbje e madhe, një njerëz që e kemi njoft gjithë në Shkodër, një njerëz që ka dhënë çdo gjë për boksin shqiptar. Ushtrimi i familjes dhe gjithë sportin në Shkodër, sepse kur hupin këto figura është e trisht për ne si sportistë, për ne se tani kemi pozicionin e drejtuesit në sport. Ushtrimi i familjes për humbjen e Vitorit, sepse ai ka qenë pjesë e boksit edhe do të jetë gjithmonë në bisedat tona, në kujtimet tona. Ka keni jashtë zakonshëm, ka punu me një pasion, me një, dhe më thonë që sot janë pakt ato njerëz, ato bile po tëjmë, ato tëra njerëz që punojnë në atë njërë që ka punu me atë pasion, me atë lodhje që ka punu Viktor Martini. Përveç një të njërë ka keni edhe prind, që në ka lanë edhe edukat, edhe sport, teknik, të në gjënët më të mirë, ka keni veçanë. Si shumë të njërat e tjerë, po oj, ka kënë shumë i veçanë. Teknika ka kënë shpejtësia ti, teknika ka kënë. Ka këshiu gjithmonë me fjallë të buta, me fjallë të mira, ka kënë të mënë një të njërë i mirë. Në emër të familjes Martini ka folur për mediat edhe trajneri Edi Martini, një pitë ndjerit Viktor Martini. Dhimi e mollë, unë e kam pasë si bab dytë, njëri mirë, njëri thjeshtë, edhe gëzohem kur shoh dhe i falenderoj miqtë, shok, sportistat, trajnerin Zefin, gjithë sportistat më rrallë që kanë kalu në durët e tia, knasi, falenderoj për respektin që më kanë bërë. Ka kanë më i veçantë, pikërisht ka kanë më i molli, ka kanë shumë njerëz thjesht, shumë njerëz dashur me tonë, kjo për mua ka ballë më të madhe.